Përshëndetje, unë jam Blandira Krasniqi, mësuese e teknologjisë informacionit dhe komunikimit prej 14 vitesh, pranë gjimnazit të Mamurasit. Sot, do të doja të ndaja me ju një material, i cili do t'ju vinë ndi mësuesve dhe nxënësve në kushtet e zhvillimit të mësimit nga shtëpia. Si që dim, bota internetit na ofron zgjidhje të shumta digjitale, por, duke u bazuar në eksperiencën time, do të sugjeroja një platformë mjaft praktike për të krijuar dhe menaxhuar klasat online, siç është platforma e Google Classroom. Kjo platformë është e përshtatshme si për pajisjet në kompjuter, ashtu edhe për ato mobile. Si të gjitha, platforma e Google Classroom është komplet falas. Për të gjitha ata që e dëgjojnë për herë të parë, Google Classroom është një platformë e cila na lejon të ndajmë skedar në formatet të ndryshme, të ndajmë detyra për nxënësit, të kryojmë teste, të kontrollojmë dhe vlerësojmë detyra dhe teste. Tani, pa humbur kohë, do t'ju prezantoj pak me materialet që do të trajtojmë në këtë orë. Njohja me mjedisin e Google Classroom, krijimi i klasave dhe menaxhimi i klasave. Pa humbur kohë, do fillojmë me pjesën e parë, pra me njohjen e mjedisit të Google Classroom. Gjë e parë që duhet të dim është të krijojmë klasën virtuale. Së pari duhet kemi parasysh diçka që duhet të jemi futur fillimisht në llogarinë tonë në Google Classroom nëpërmjet një adrese e-maili. Atëherë shkojmë, pra pasi e kërkojmë dhe gjejmë Google Classroom. Gjë e parë që duhet bëjmë është të krijojmë klasën tonë. Për të krijuar klasën, pasi jemi brenda mjedisit, për ata që vinë për herë të parë nuk do të kenë këto klasat që janë në monitor, pra që shohim. Do jetë një blank page dhe për të krijuar klasën neve do shkojmë në krahun e djathtë të ekranit në pjesën e sipërme ku është një butoni plusit dhe kur klikojmë atje do na dalin dy komanda, njëra thotë join class dhe njëra është create class. Join class është klasa të cilën do të përdorin nxënësit për të bërë pjesë e klasës tonë dhe neve duhet të klikojmë butonin create class për të krijuar një klas. Në sketën që do të na shfaqet në monitor, e vetmi tab i detyrueshëm, e vetmja fushë detyrueshme është class names. Ndërsa seksioni, subjekti dhe dhoma mund të mos i shënojmë. Un po bëj class approve. Dhe po shënoj për shembull emrin tim. Që dhe nëzënë se ta dinë se ke cila klas do të shkojnë. Subject po shënoj London, janë opsionale të gjitha, mund mos i shënoni dhe themi create. Disa nga elementet që do mësojmë sot janë pikërisht vendosja e njoftimeve të klasës, ja tani jemi brenda klasës. Disa nga veprimet që neve mund të kryejmë këtu janë që nga ndryshimi i themesit, pra i pamjes që na shfaqet ose nga arkimi i fotove që ne dëshirojmë, nëse duam të vendosim një foto me klasën tonë ose në një foto nga kompjuteri, i themi upload photo, dhe nëse duam të ndryshojmë themesin, mjafton të zgjedhim select theme. Okay, unë nuk po e lëviz, ose ja po zgjedh të këtu, i them select class, okay. Por, ajo që doja të shpjegoja është kodi i klasës, ku mund të gjejmë ne kodin e klasës? Kodin e klasës e gjejmë pikërisht në zonën në krahun e majtë të ekranit poshtë emrit të mësuesit, pra poshtë emrit të klasës, nëse mësuesi nuk e ka shënuar emrin e tij, dhe klikojmë butonin display, ku e shohim të zmadhuar. Këtë kod ne mund ta kopjojmë dhe t'ua dërgojmë nxënësve, të cilët mund të bëjmë ose një screenshot ose mund të bëjmë copy dhe paste e dërgojmë në grupet e ndryshme në rrjetet sociale ose në me mënyrat që neve komunikojmë me klasën tonë. Si mundet mësuesit të shtojnë nxënësit? Se pak më përpara ju thashë ka dy mënyra që mund të shtojnë nxënësit brenda një klase. Në tabin People kemi seksionin Teachers dhe Students. Në seksionin Teachers mund të shtoni një mësues që dëshiron të japë mësim te klasa juaj dhe pa krijuar klasën e tij ose që të monitoroj, pra ti je pjesë e kësaj klase. Unë kam për shembull drejtuesin e institucionit sepse ai monitoron orët e mia të mësimit. Nëse unë dëshiroj të shtoj nxënësit, klikoj ke tabi Add Student
Dhe këtu shënoj emailin, i them invite dhe nëse do të shkojmë nëpërmjet adresës së emailit do të shkojë një link ftese ku nëse ai klikon linkun do të bëhet më njëherë pjesë e klasës. Rikthehemi ke tabi stream, është një nga tabet e rëndësishme ku është faqja kryesore që ju shfaqen të gjitha njoftimet nxënësve. Pra çdo njoftim i cili shënohet këtu nga ana e mësuesit, pra share something with your class, pra mund të shënoj diçka, unë them mirë se erdhët në klasën tuaj. Dhe këtu te butoni add mund të shtoj një element nga Google Drive, një link, një file, një YouTube video dhe mund ta ndaj me të gjithë nxënësit ose me nxënës specifik. Përgjithsisht detyrohet ndajnë me gjithë klasën, kështu që i themi post. Në momentin që themi post, ky postim që unë sapo bëra do t'i shkojë nxënësve të gjithëve si një njoftim. Nxënësit mund të komentojnë, mund të bëjnë komente në faqen kryesore, nëse ju nuk e dëshironi një gjë të tillë, mjafton të shkoni tek settings dhe në seksionin stream zgjedhim only teachers can post a comment. Tani do të kalojmë tek një tab tjetër, siç është tabi classwork. Në këtë tab, neve mund të përcaktojmë detyrat e nxënësve, të vendosim njoftime, të ngarkojmë materiale, si edhe të hartojmë testet. Dhe nga ky tab, neve mundemi dhe të vlerësojmë këto detyra, mund të përcaktojmë pikëzimet, metodat e vlerësimit. Mjedisi i tabit është kjo pamja që shohim këtu, kemi butonin Create, një Google Kalendar dhe Class Drive Folder. Duhet të shpjegoj që kemi për çdo klas, kemi një folder automatikisht që krijohet në Google Drive-in, në adresën tonë të Google Drive-it. Ndërkohë fillojmë me krijimin e detyrave dhe ngarkesën e materialeve në klasat tona virtuale. Klikojmë tek butoni Create. Tek lista që na shfaqet, kemi assignment. Ikona assignment shërben për të ngarkuar një detyrë në brenda klasë, domethënë për klasën. Kjo detyrë mundet duhet të ketë një titull, për shembull ushtrime. Seksioni instruksioneve është opsional, pra mundemi të vendosim ushtrime ose shpjegime për ushtrimet ose jo. Butoni add këtu shërben për të shtuar në bashkangjitur pra detyrës një material shoqërues, si mund të jetë një file nga kompjuteri, një video YouTube, një linkim, një Google, një shkarkim nga Google Drive. Në krahun këtej kemi përcaktimin e pikëve për vlerësim. Unë, me që është një ushtrim, të vendos 10 pikë. Këtu mundemi të përcaktojmë ose jo afatet. Afatet nën kupton data 27, ora kur do dorëzojnë tonë si 11:59 AM, ose PM, pas ditës, si të tonë juve. Në pjesën e sipër, pasi mbaruam gjithë plotësimin e të dhënave, që detyrat ju shkojnë nxënësve dhe të shfaqet në tabin e streamit, pra në tabin kryesor, kur ju do t'ju shkojnë njoftimet nxënësve, duhet të klikojmë butonin assign. Kjo ishte për sa i takon detyrës, pra ngarkimit të një detyre. Ikona tjetër shërben për një quiz assignment. Çfarë është një quiz assignment? Një quiz assignment është një është e lidhur, pra ky seksion është e lidhur me Google Formsin dhe këtu neve mund të krijojmë teste pyetësor e të tjerë. Po besoj që teste se kjo është pjesa që neve na intereson më së shumti. Këtu tek seksioni title do vendosim për shembull test për 3 mujorin, që dhe klasa ta ketë më të qartë se kështu do të shkojë si njoftim. Instruksionet, siç u thash më përpara, opsionale, këtu mund të ngarkojmë materiale shtesë. Këtu mund të përcaktojmë pikët, afatet e dorëzimit pra të testit, dhe për të ngarkuar testin, për të krijuar më saktë testin, do klikojmë te ky seksion që thot blank quiz. Kemi mësuar tashmë sepse besoj kemi realizuar testet. Gati praktikisht të gjitha lëndët për këtë 3 mujore dhe më merë mundje që të paktën tek shkolla ime praktikisht të gjithë kemi realizuar me Google Formsin testet. Pasi kemi përfunduar krimin e testit ton, ku këtu e mërtojmë testin, këtu vendosim pyetjet, në këtë seksionin këtu përcaktojmë mënyrën se si do e krijojmë pyetjen, pra pyetja do të ketë përgjigje me shumë alternativa, do të ketë me çekim, mund të jetë me menu, mund të ngarkojmë një flet, për shembull letërsia mund të ngarkojmë ndonjë flet në një test për analizë. Këto dy ikonat e para mund të jenë njëra për përgjigje të shkurtër, pra një përgjigje e shkurtër, paragrafi sigurisht për lëndët që kanë për të shpjeguar shumë, pra për marrë shembull letërsinë.
që mund të ketë shpjegime më të gjata. Dhe në moment ne pasi mbarojmë, pra pasi nxënësve ju bëjmë send, ju dërgojmë nxënësve send të gjithë klasës që shkon në fakt, përgjigjet e tyre ne i marrim pikërisht në këtë skedën këtu, i shohim përgjigjet e nxënësve. Dhe në këtë formë ne bëjmë dhe vlerësimin, ne pranojmë apo jo përgjigjet e tyre, janë të sakta apo jo. Kjo ishte për sa i takon quizit ose testit më sakt. Kthehemi përsëri te klasa jonë, po e mbyll këtu tani pa e krijuar, shkojmë përsëri këtu tek ikona question. Këtë pyetje, këtë rubrik sugjeroj ta përdorni kur jeni në kohën e mësimit dhe të ngacmoni nxënësit me pyetje për të parë sa aktiv janë ata dhe sa pjesëmarrës janë në orën e mësimit. Mënyra e krijimit është një lloj si forma e detyrave që vendosim, do bëjmë ask. Ask do thotë pyesni klasën, pra pasi plotësojmë, shtypim ask dhe pyetjet ata do jenë aktiv. Do shohim cilët nxënës janë duke na ndjekur në momentin që ne jemi në mësim. Ikona tjetër është material. Material shërben për të ngarkuar një material nga kompjuteri jonë. Për shumë nga dua të bashkangjis një video, po themi prezantim. Pra prezantimet që kemi përgatitur ne. Unë dua ta marrë nga kompjuteri. Shtyp të file. Upload, klikoj select from my device. Pra e zgjedhim nga kompjuteri im. Nuk e di, mund të kem do një video tani... Ja, tek shkolla online për shembull, adresimi IP-s, klikoj open. Dhe i bëj okay, është mbushur, i them upload. Dhe presim derisa të uploadohet video që do bëhet share me nxënësit. Klikoj tek post. Dhe tashmë video dhe materiali u nda me klasën pa caktuar ndonjë datë apo. Të gjithë këto veprime që kemi kryer ne mund t'i kontrollojmë dhe nxënësit mund t'i kontrollojnë në tabin stream, ja tek jemi këtu. Tu është seksioni ku mund të kontrollojnë. Për sa i takon ngarkimit të materialeve, hartimit në vijat të përgjithshme të testeve, edhe vendosjes së pyetjeve për të qenë klasa aktive, këto kisha përgatitur. Dua të kaloj pak tani te një pjesë tjetër po aq e rëndësishme siç është pjesa e vlerësimit të detyrave të nxënësve. Duke qenë se kjo klasa është e përsa krijuar për këtë tutorial, unë do shkoj një çik tani te klasa një klasë tjetër, te për shembull një klasë 10B, që në fakt më presin disa detyra për t'i korrigjuar. Tu jemi brenda klasës së 10B, para se të filloj kontrollin e detyrave, do doja që t'ju shpjegoja që për të parë listën e nxënësve, do shkojmë te skeda People, siç ju thash pak më përpara. Kur thamë si mund të regjistrohen nxënësit. Dhe listën e nxënësve janë pikërisht këtu. Ja, këtu janë nxënësit që janë të regjistruar në klasë. Kthehemi te tabi stream dhe shikoj ngarkesën e detyrave që unë ju kam dhënë atyre. Tema ka qenë për ditën e sotme, këtu kam bashkangjitur videon shoqëruese të temës. Këtë material unë kam ngarkuar pikërisht nga Share Something with Your Class, nga ky dritarja këtu. Atëherë të kontrollojmë pak detyrat. Detyrat, një assignment, një detyre re e hapim. Këtu ne verifikojmë punët e nxënësve, pra sa kanë punuar apo jo. Atëherë ushtrimet, në këtë seksionin këtu kemi detyrash përcaktuar 25 nxënësve të klasës, nga këta vetëm 5 nxënës më kanë kthyer detyrën mbrapsht, në sensin që kanë punuar dhe unë duhet ta kontrolloj. Për të kontrolluar detyrën, do klikojmë tek nxënësi i parë dhe shikoj pikët dhe materialin që më ka dërguar, duke qenë se vajza ka ngarkuar një foto, me siguri është fotografia fletore, se zakonisht kështu kemi punuar këtë kohë. Pasi korrigjoj detyrën, që sigurisht do ta shikoj pak më me kujdes, jap vlerësimin në këtë seksionin këtu, pra nga 100 pikë për shembull. Mund të vendos 100 pikë të mundshme, mund të vendos 80 në varësi të zgjidhjes, sepse janë dy detyra, janë disa ushtrime në fakt. Dhe pasi të ke mbaruar vlerësimin me pikë, mund të shtoj një koment i cili do t'i shkoj vetëm nxënësit. Ky koment mund të jetë shumë i sakt, mund të jetë në një vërejtje që i bëhet nxënësit. Pasi mbarohet vlerësimi, klikojmë tabin Return. Return, ktheja punën një studenti, pra kjo punë është korrigjuar. Dhe i themi return, no grade, nuk e kam vlerësuar akoma, sepse normalisht duhet ta korrigjoj dhe gocës tashmë është kthyer detyra e pakorrigjuar. Shpresoj mos mendoj që ka bërë gabim. Dhe në këtë formë veprojmë me të gjithë nxënësit. Ndërkohë po të shohim çik më poshtë, sign, pjesa tjetër është missing, nuk e kanë realizuar detyrën dhe nuk kanë qenë aktiv në orën e mësimit.
kjo është mënyra se si neve do vlerësojmë dhe punojmë. Me nxënës, tani ka dhe një diçka tjetër, është e njëta formë dhe në mobile, dhe në versionin mobile, ka disa ndryshime që për shembull te versioni mobile ikonat janë pak në pozicione pak më të ndryshme, duke qenë se edhe ekrani është më i vogël. Ky ishte materiali që kisha përgatitur sot për ju, më duke shpresuar që t'ju ndihmoj sado pak dhe t'ua lehtësoj punën tuaj në këto ditë të vështira. Ju faleminderit, mësim dhe punë të mbarë.